Dy kandidatët për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, demokratja Kamala Harris dhe rivali i saj republikan Donald Trump, nuk janë takuar ndonjëherë me njëri tjetrin, por ata po përplasen në lidhje me kushtet e debatit të tyre të parë, të planifikuar për më 10 shtator në rrjetin ABC News. Ekipi elektoral i zëvendës presidentes po përpiqet të ndryshojë një rregull që ekipi i presidentit Joe Biden siguroi për debatin fatal me Trump në qershor, i cili siguroi që mikrofonët e një kandidati të mbylleshin kur nuk ishte rradha e tyre për të folur. Por ndryshe nga presidenti, Harris kërkon që mikrofonët të lihen ndezur gjatë gjithë debatit, pasi dëshiron të jap mundësi Trumpit të thotë saktësisht atë që dëshiron, kur ai dëshiron në përplasjen e tyre të 10 shtatorit. Zëvendës presidentja dëshiron që populli amerikan të shohë një Donald Trump të lirë. Mendoj se është e rëndësishme që në këto zgjedhje dhe në këto moment, populli amerikan të shohë dallimin mes dy kandidatëve në skenë, tha zëdhënësi i fushatës së Harris për CNN. Por stafi elektoral i kandidatit republikan do të preferonte që mikrofonët të mbylleshin gjatë debatit, sipas një burimi të njohur me këtë çështje. Një këshilltar i lartë i Trumpit tha në një deklaratë se ish-presidenti pranoi debatin në rrjetin ABC sipas të njëjtave kushte me atë me Biden në CNN. Por siç ndodh shpesh, ish-presidenti Trump paralajmëroi se kërkesa e Harris nuk do të përbënte ndonjë ndryshim të madh për të. Ram dakord për të ndjekur të njëjtat rregulla, nuk ka rëndësi për mua. Unë do të preferoja që të kisha mikrofonin hapur. Por marrveshja ishte që gjithçka do të ishte njësoj si në debatin e kaluar. Në atë rast mikrofonët ishin të fikur, u tha Trump gazetarëve në Virginia. Në shumicën e debateve të mëparshme presidenciale, mikrofonët janë çaktivizuar për të dy kandidatët e partive kryesore.